Ekipi i Skënderbeut në ndeshjet e luajtura deri tani ka treguar se nuk është më ai i sezonit të kaluar. Skuadra korçare është në vështirësi serioze në këtë fund të fazës së parë. Humbja me Ignatian e ka futur plotësisht në krizë. Në fakt janë 4 humbje të psuara në 5 javët e fundit të kampionatit, shumë për një skuadër që sezonin e shkuar mori pjesë në Final Four. Me këtë ritëm, ju glindorët vështirë se mund të qëndrojnë në nivelin elitar të futbolit shqiptar. Largimi disa lojtarëve me peshë gjatë mërkatës së verës, si Licho e Franklin, duket se kalon pasoja. Skënderbeu e ka të vështirë të administrojë ndeshjet edhe kur është në avantazh, siç ka pasur edhe trajneri Gvozdenovic. Për të kuptuar ndryshimin me Skënderbeun e sezonit fundit, mund të përmendet fakti se që në startin e sezonit, korçarët kanë humbur 2 herë në shtëpi. Skuadra e Ivan Gvozdenovic është mundur në korç 2-3 nga Teuta dhe së fundmi 0-1 nga Ignatia. Dhe duke ditur që jashtë fushës Skënderbeu e ka të vështirë për të marrë pikë, humbjet në shtëpi e bëjnë situatën alarmante. Gjithçka reflektohet edhe në tabelën e klasifikimit, ku korçarët janë vend të 8 në zonën e play-outit. Ndoshta, koha e ndërprerjes së kampionatit do ta ndihmojë Skënderbeun që të reflektojë. Sfida e radhës është ajo me Bylysin, që në këtë moment është kthyer në një rival direkt për korçarët, sepse më afër kanë zonën e rënies sesa ato të Kreut. Luhet në Ballsh, ku Skënderbeu së paku duhet të shmangë humbjen. Deri atëherë, stafi teknik ka kohën e nevojshme për të rregulluar disa gjëra që nuk shkuan si duhet kundër Ignatias.